Zelenski duket se është në vështirësi. Edhe pse lufta mes Ukrainës dhe Rusisë vazhdon, mediat e huaja po i kushtojnë vëmendje deklaratës së bërë në gazetën zviceriane 20 minuta nga kreu i bashkisë së Kievit, Vitali Klitschkov, duke thënë se Volodymyr Zelenski do të largohet nga posti i presidentit të Ukrainës. Zelenski po dështon si lider gjatë luftës dhe se shpeti do të largohet nga detyra sipas Klitschkos. Pas kësaj deklarate analistët në Ukrainë thonë se është pikërisht Vitali Klitschkov ai që do të kandidojë për president kundër Zelenskit. Nga ana tjetër Volodymyr Zelenski anuloi papritur planet për t'u drejtuar me video ligjvënësve amerikan, ku do të apelonte për ndihmë të mëtejshme. Kujtojmë se prej javës të tëra demokratë dhe republikanët përplasen në Senat dhe dhomën e përfaqësuesve lidhur me kërkesën e Bidenit që Kongresi të jap dritën një shile një pakete ndihme prej 106 miliard dollarësh për Ukrainën, Izraelin dhe fonde për shtimin e sigurisë në kufirin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Meksikën dhe interesat amerikane në Indo-Pajisor. Jo më larg se 2 ditë më parë shtëpia e Bardh ka lëshuar një paralajmërim se fondet e planifikuara për Ukrainën do të përfundojnë në fund të vitit dhe që presidenti rus Vladimir Putin mund të fitojë luftën nëse Kongresi nuk miraton fonde të reja.